që s'të Lagjen që më shkosh ushqimoja, kur të ndërtoja. Me marrë vesh çka komshi që mund të kisha një me Jo të thonë, nuk është të dielën, ka qenë dy ditë përpara. Nëse unë jam të një të unë kemi nga sot, pastaj kur jemi në qenë, Hajde jetojmë. Po, Stelina është Bashkë në për jetojmë mua të kisit. Ç'po po Kupton? thu? Dhe kemi njerëz, s'kema gji, një, dhe me fjalë kryqe dy, janë njerëz që më të dobët të mund atë rap shumë. Pam, pam, pam. Kupton? Unë s'kam çfarë t'i bëj këtij, se nalës tu. Ai, shi çfarë i fatkeqësi më e madhe, dikush është. Thot mirin, thot, i thot mu, boha avokati Stenalës. Po di që thot bohesh avokati Stenalës. Atë as Sa jo vetëm. As aga nuk e nuk e. Sa jo vetëm. Do shumë lek ta nuk e bën. Ka unë i jap atij lek. Shife pak sa mbrapa. lek, vetëm ti avokati jo, që të mësoj ca gjëra të tjera. Ja jap nga okay? Na 10.000 euro, do të mbroj unë, t'i jap unë 10.000 euro. Ajo shkon vetëm. Ky se kupton edhe merret në Stenalën. Hajde, mirë. Ti se kupton, po ti je tu fol, je tu fol vetëm. Po hajde mirë, jo, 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 mirë. ti më mirë, jo. Ti pra ti. Jo ti, jo po ti. E pe çfarë tha? Dëgjohem tani apo do ta rregulloj përsëri? Çfarë than? Po s'të lem, Ta kam thënë që ditën që unë kam fol me ty. Po, i- Miro, e, po kalon nga vendi i parë po shkon vend 4. Dhe sot jem vend 4, kalove në autobus tash. Tash je në autobus. Ditën e shtunë je në autobus. Mora vesh ti, komandant. Më pëlqen e zonë. Të duar valien time, por e Ha, jam e se unë e neza vetë. Jo, jo. Sot je zgjuar, valien time. Se ti Unë isha vdek fare.